U dhunua nga mbikëqyrësit dhe humbi testikujt, shqiptari merr dëm. Shqiptari merr dëm shpërblimin maramendës nga gjykata në Kanada. Gjykata e lartë e Ontarios në Kanada ka dëm shpërblyer me një shumë maramendëse një shtetas shqiptar i cili është poshtruar dhe dhunuar nga mbikëqyrësit i tij në një kompani shërbimesh ndërtimi e quajtur Universal Structural në një kompani shërbimesh ndërtimi. Rezart Osmani, një punëtor i huaj 48 vjeçar nga Shqipëria, ka punuar në USRL për vetëm 14 muaj, por në atë kohë ishte viktimë e disa prej trajtimeve më të këqija që kemi parë, siç detajohet në vendimin e gjykatësit në këtë rast, shkruajnë mediat kanadeze. Mbikëqyrësi i tij përdorte vazhdimisht sharje racore ndaj tij. Osmani kërcënohej me dëbim ose nëse do të vinte në dyshim detyrat që ishin caktuar. Kur ai u lëndua në vendin e punës, mbikëqyrësi i tij ndërhyri në kërkesën ndaj bordit sigurisë dhe vendimeve në vendin e punës duke kërkuar që ai të mos paraqiste një kërkesë në mënyrë që të kursente paratë e punëdhënësit. Më e keqja ndodhi kur mbikëqyrësi e goditi Rezart Osmanin në testikuj me gjithë forcën e tij para gjithë kolegëve të tjerë, duke i shkaktuar kaq shumë dëme sa më vonë ju desh të hiqte testikulin. 48 vjeçari paditi për shkarkim dhe mbikëqyrsin për dëme sulme të dhunshme. Gjykata e lartë Ontarios i ka dhënë të drejtë emigrantit shqiptar Rezart Osmani dhe ka ndëshkuar kompaninë e shërbimeve ku ai punonte për dhunën dhe sulmet e mbikëqyrsit me vlerën prej $295,000.